një nga makinat më të veçanta që është prodhu në herë, C63 W204, 2008-ës, ka qenë periudha kur edhe te këto makinat e vogla, Benzi vendos të V8-a, edhe V8-ën më të madhe që ka prodhu, 6208 kubik. Sot është motor 2000 C63 i ri. Para, nga që është AMG, është normalisht me parakolpin AMG që është më agresiv, fenerti ka xenon, është më i gjonë se C-klasi normal, më i gjonë para, më i gjonë mrapa, kofanën e ka ndryshe, ka këto dy të ngrejtmet AMG-ja që si ka C-klasi normal. Disqe 18 që të AMG-s, gomat i ka Pirelli në gjendje shumë të mirë, frenat AMG normalisht më të mëdhoja se standardet, se është edhe më e fuqishme, shumë më e fuqishme se C-klasi normal. Shumë i bukur, shumë i pastër. 204 që për herë ka qenë makinë e preferume, po kur është 63 pastaj është ndryshe muhabeti. Ka këtë bishtin këtu lart të bagazhi. Marmitat se cilin ka nga dy, edhe bo super zhurmë të ngjojmë. Difuzorin e vet. Është ndër makinat më të veçanta, kena bo dhe test drive si këto edhe janë nivel tjetër. Tash inxhinierat e Benzit në ato vite kanë qenë tamam fansa makinash, se kanë arrit me vu këtë motorin 6.2 shtu, 6208 kubiksh, te sedani më i vogël që prodhoshin. Më 156-a, ka 457 kuaj fuqi, 600 Nm torque, kambion me 7 marshe, automatike, super motor, super zhurmë, super performance, edhe sot e kësaj dite është ala shumë e shpejt. Është me downpipe që është bon në Kanada, se ka ardhur nga Kanadaja, bo zhurmë, ka performance, edhe me dash me bo drift e mu knaq, është makinë që knaqesh, pa pas nevojë me hec super shpejt. Makinës që është bo çdo shërbim, nuk ka nevojë për asnjë lloj gjoje, me letra është vetëm për ta marrë edhe për të hec. Timonin e kam me Alcantara këtu, paddle shifterat plus minusat. Ka 170.000 km, sedilet i ka me ngroje. Sistemin e audios e ka Harman Kardon, sedilet i ka elektrike me memorje. Tapicerin e ka shumë bukur, me logon e AMG-s, është me baxho lart. Këtu mrapa, shumë i pastër, hapësirë jo keq, 204 shat janë shumë të mëdhej si kabinë. Nuk mund të rrim pa ngju zhurmën e V8-ës. Çmimi për këtë C63 AMG 2008-ës, që është, si që thash, ndër sedanat më të veçantë është prodhu në herë, është 15.000 euro. Pranohen edhe ndrime. Numrin e kontaktit e keni këtu poshtë, ju uroj gjithë mirat, mirupafshim.